megjithse legjislativi është pushteti i pavarur, po vetëm të mendosh mënyrën se si u zgjoll zoti Mandić që e kryeson, i cili është dukshëm pro Putin, dhe ju e dini një nga vizitat para zyrtare që ka bërë ishte me ambasadorin rus, unë mendoj që Bashkimi Evropian dhe ne po thuaj se kemi humbur Bosnjën, Malnezi. E vetmja shpresë në të gjithë këtë që po flasim është që të paktën Malezi dhe Maqedonia e Veriut, Shqipëria, Kosova, pastaj është pjesë e interesave amerikane, jemi struktura të NATO-s. Unë besoj që NATO të prevalojë mbi Bashkimin Evropian, sepse Bashkimi Evropian ju e thot me të drejtë, po thuaj se po fle deri në zgjedhjet e verës. Pret konflikte që të reagoj, po spati si armë ose luftën, po si që ndodhi në Bajnsk, nuk zgjohet bëja. Bajnska nuk, po thuaj se ju e keni parë tani, Bajnska po thuaj se sharuar, edhe me një gabim shumë të madh të qeverisë së Kosovës, për shkak që raportimi, investigimi që bën ata, jo vetëm duhet ishte më i thellë, jo duhet ishte sekret, jo vetëm duhet shkonte në zyrat që duhet ishin, po e relativizuan ai shumë tashi sa që Bajnskën e dim vetëm ne gazetarët, Bajnska në qovë se keni parë është harruar fare, dhe mbi Serbin nuk ka asë një masë shtrënguse. E vërtet. Ndërkoj që, si kur të zjasë dhe pakor, ata po thuaj se kishin marë një zonë të tërë në veriun e Kosovës. Beni, falenderoj shumë që ishe sot me ne. Javë të mbarë. Ditë mbarë dhe juve.